Janë të mirë? Vlezër, si njeri ndërshokët që kam pasur fatin kjetoj dhe që fatin e shohë të arsyshme dhe të domosdoshme që t'ju tregoj diçka nga jeta e ti që ju nuk e din. Nëse ju kujtohen vitet e bujshme kur Kosova e kalonte veçanërisht gjatë greves seminatorve e deri në vitin 1990 Gjevati ishte nga ata bi që ku e zinë të nata nuk e qelë të dita. Sala e 25 maj në qendrën e studentve banë të pashlyër vullën e vëmëtarisë të Gjevati Qerimit. Gjevati Qerimi ishte ndër ata bi që delegacionit e huaja përfaqësuesit e radhët televizionëve të huaja i përcilte me përhoritje. Ishte njëri ndër organizatorët që ishte krah për krah me Afrim Zhitien. Kur Serbia e mori me dhunë kushtetutën e Kosovës në Gjilan, Gjevati mori direktiven që të na udhëheqte. Dhe ne e patëm fatin e madhë që në krah të Gjevatit ta fillonin njërën nga demonstratat më të mëdhatë. Gjevati me 29 janar, kur Reshat Imeri ra heroj kisht, gjithashtu ishte prisë ynë. Davdi të qoftë, të kujtëra.